Aí, tabur gisht, bëkheje për sëllomat, no, ami, dhe dhe kënë, ta ban atë të mburo, gjë ornina muzikën, ornina muzik, gjë të kje në halë dhe të kimë bërë, gisht, bëkheje për sëllomat, no, dhe dhe kënë, سپاس و مینا سات خوش استیاس و من سرعت بینیم و سرکلیم سپاس